Mendoj që jemi duke marrë gjitha masat, tjetë tema e parë dhe kryesore ka qënë si të gjendemi si qeveri pranë forcave trendit. Sot në Ministrinë e Rendit Publik deklarova në përgjegjësinë time si kryeministër që në qoftë se një polic zgoditet, personi që merr përsipër këtë akt duhet marrë përsipër dhe asgjësimin e tij. Sa do rritë rrogat? Shpresoj që do të jetë një nga aktet e para që do t'i propozojë parlamentit dhe veprimi i përkatës i qeverisë tani më ka hyrë në temën e saj. Faleminderit. Faleminderit.